Ditën e sotme në kishën Metamorfoza e Krishtit në qytetin e Gramshit, është festuar kremtimet zotërore, ku dita e saj e shënuar është 6 gushti. Të shumët kanë qenë besimtarët ortodoks të cilët morën pjesë këtë ngjarje të madhe për të ndjekur meshën e shenjtë ka metropoliti Elbasanit, Heresi Andoni. Kremtimet zotërore kanë nisur në orën 07:45 me shërbesat mëngjesore dhe me liturgjinë e shenjtë dhe në fund të liturgjisë synore është kryer edhe bekimi i rrushit sipas traditës ortodokse. Metropoliti Elbasanit, Shpatit dhe Librazhdit, Heresi Andoni, flet më tepër për këtë festë të shenjtë ortodokse, duke dhënë dhe mesazhe paqeje. Dita e sotme e 6 gushtit është festë për kishën e qytetit të Gramshit, e cila mban emrin e kësaj feste të metamorfozës ose transformimit të Zotit Krisht në malin Thabor. Është një festë e veçantë në kishën ortodokse, e cila na kujton e lavdin e Perëndis, i cili jetoi mes njerëzve, por ndërkohë ju tregoi atyre që nuk ishte thjesht një njeri, as një profet, por ishte vetë biri i Perëndis. Këtë e bëri duke shfaqur lavdin e tij në trupin njerëzor. Apostujt panë në fytyrën e tij që shkërqente si dielli, rrobat e tij ndriçonin më shumë se drita. Kjo i bëri ata që të mos e përballonin dot këtë skenë, por ndërkohë kuptuan dhe shijuan lavdin e Zotit. Kjo është lavdia që Zoti do shfaqe kur ai do të vijë herën e dytë, do të vijë në botë, kur bota do të mbarojë dhe do të vijë për ditën e gjykimit. Zoti erdhi herën e parë të shpëtojë njerëzit, ai u kryqëzua dhe u ngjall për ta. Ditën e fundit, kur ai do të vijë për gjykimin e madh, për njerëzit e drejtë, për t'i marrë pranë tij, por edhe për të vendosur drejtësi në botë. Festa e shenjtë ortodokse, kremtimet zotërore, festohet çdo vit në datën 6 gusht, e ndjekur nga shumë besimtar ortodoks duke ndjekur ritualet e shenjta.